Takimi pogradeci flamurtari për U17 filloi me tepër ritme. Takim pas dy gabimeve të mbrojtësve Vendas që bën të mundur Harunin të shënonte dy radhazi. Golat çoroditën liqenorët ku përpasoi edhe sollën golin e tretë. Me gjithë përpjekjet e pjesës së dytë, Pogradeci nuk arriti të shkurtoj diferencën edhe pse Dragoj ju afrua mjaft golit. Flamurtari luajti më mirë dhe e meritoi fitoren në Pogradec. E ndërkaq përsa i përket ndeshjes së U19 mes Pogradecit dhe Flamurtarit, u duk që në fillim që përbërja mes dy ekipeve do të ishte e bukur. Ishin të parët liqenorët që rrezikuan me anë të Manellarit e Demirit për të kundër përgjigjur miqt me Brahimaj, një lojtar teknik i cili gjuajti fort, por ishte beraktari Vendas që tregoi talentin e vet në zonë duke mposhtur portierin Sali në dy luftim në zonë. Miqt kërkojnë golin e barazimit, por Tota Yzellari qëndrojnë fort në lojë. Pjesa e dytë ka si protagonist Vendasit ku përsëri bajraktari qas fitoren për shokët e tij dhe ndeshja përfundoi 2-0 për Pogradecin.